Përshëndetje të nderuar miqtë e IBC News, do të njemi tani me parashikimin e Maltit përsa i përket kontinentit e Europian dhe vendit tonë për ditën e sotme. Si pas me të oal, pjesa më madhe e kontinentit e Europian do të vijojë në kushtet e paqëndrueshme atmosferike me vranësira dhe rreshje shiu, por krejt ndryshe do të paraqitet situata në gradisullin iberik ku fjellimet do të jenë dominante. Do të njemi tani me parashikimin e Maltit përsa i përket vendit tonë për ditën e sotme. Si pas me të oalb, orët e pare të ditës së sotme do të vijojnë me vranësira dhe rreshje shiu në pjesën më të madhe të territorit shqiptar, por kthjellime të pakta do të kemi kryesisht përgjatë mbas ditës dhe mbrëmjes. Temperaturat e ajrit ndërkohë do të mbeten konstante në orët e pare të mëngjesit, por do të rriten në mesditë duke u luhatur nga 10 gradë Celsius në 28 gradë. Era do të vijojë të fryejë lehtë me shpejtësi 30 km në orë dhe drejtim perëndimor dhe jug perëndimor. Kjo do të bëjë që në brigjet e Adriatikut dhe të Jonit të gjenerohet dallgëzim 2 deri në 3 ballë. Ky pra ishte dhe Malti për ditën e sotme. Unë ju falenderoj që qëndruat me ne, tani do të shohim tabelat dhe temperaturat minimale dhe maksimale të qyteteve kryesore të vendit, rajonit dhe të Evropës. Bashmirëpafshim. Shqipëria sot. Europa sot.